Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë orë të tretë live from Tirana, un kam kënaqësinë që më është bashkuar në këtë pjesë astrologu i njohur Jorgo Pulla. Mirëseerdhe dhe shumë kënaqësi që u bashkove me ne. Dhe dua ta nisim pak bisedën duke qenë se në 20 janar mos gaboj Plutoni 21 janar Plutoni pas kaq kohësh, do ma thuash ti të saktë pas sa, por di që ka hyrë në shenjën e Ujorit dhe do të qëndroj për 20 vitet e ardhshme. Dhe çfarë do të thotë kjo? E nisi me Ujorin, meqense është dhe muaji i tyre. Çfarë do të thotë dhe çfarë do të ndodhë? Themi pak çfarë është në vetvete si planet dhe sa ndikon në astrologji apo në horoskop. Në shumë të raste mund flasim gjithçka, mund të plotësojmë repertorin e emisionit me minutazhe, por nuk ka të bëjnë kjo. Ka të bëjnë cilësia e asaj çka është ose çka themi. Po, është vërtet. Në fakt Plutoni është planeti i zemërimit dhe i rifillimit nga zero. Do të thotë që po të vini re, shenjës akrepit. Shenjës akrepit ka ndikim ka Plutonin. Po. Gubernatorin e vet. Po. Dhe nga ndikimi akrepet vetvetiu mund ta nisin nga zero, edhe mund të fillojnë të arrijnë majat. Dhe ajo që duket, ai sjell shumë gjëra pozitive në vazhdimin e vet, dhe Biles është i vetmi planet në gjithë planet, akoma dhe planeti më pozitiv, do të thoshim që është Jupiteri, planeti i fatit, i zgjerimit, i ndryshimit, kurse Plutoni ka zemërimin, ka dashurinë, ka prioritetin, ke bërë gabim, të ta ndrejsh gabimin dhe të ndihmon në çështje, për shembull ti do të mbash një sekret, ai ta thotë këtë mos e thuaj se do kesh probleme më vonë. Dhe ti detyrohesh mos ta thuash. Është më rezervuar. Është shumë jo rezervuar, por jashtë mase. Dhe jep mundësi, për shembull, jep ajo që flitet për shembull në disa raste, ato janë mundësitë e mira. Nëse Pluton ja kemi hile, në thonjza, po. Atëre ai hakmeret. Nuk të flet. No, si që janë planetet, ose shenjat, dhe planetet flasin në ju në vetë, ju në tyre, dhe kur vjen momenti, ta thotë qopë dhe nuk bëtë pishman. Pra ndaj jemi gjithmonë, gjdo njeri në raset e tyre, gjdo planet ka të të vetat, përshamu pëse është dashi, dashi ka ka gubernator, demi, këshu me radhë, do të marim me radhë të gjitha. Japin mundësi dhe rëndësi në atë qka është. Ma kjese, këj planet që ka fillimin i zeron gjithçka, kompjuterit, si është njësoj, e mërë kompjuterit e qënë tek ostaj, dhe e zeron dhe zeron nga, nga para. Pra ne do, kre, do shikoni, do këtë video mbajeni, sepse këto 20 vite që do vinë, do kemi ndryshime në themel, në jo ndryshime, që dhe e themeli bilis do gricet pak pastrohet akoma, nësë jo si që kemi qanë, do mësohemi të jetojmë një jetë tjetër, një ndryshim tjetër, një ndikim tjetër. Por njerëzit mund ta marrin kështu të mirë që janë, hajse nuk është asgjë. Por a është për të mirë apo është për të keq, do thua? Po. Në të shumta raste është për të mirë, nëse neve dim ku do shkojmë. Okej. Okay. 70% ua garantoj, unë nuk di se ku shkoj. 70% të njerëzve. Edhe nisë kështu, diku thotë, atë pia fut një kafe. Edhe je nis për vend tjetër, koha iku. Nuk e kap më. Që duhet jemi të vëmendshëm. Shumë të vëmendshëm për gjërat që bëjmë. Dhe janë për nisma të reja. Disa e thon ndryshe ose nuk hyn fare asaj nëse leje, por është shumë mirë të nisësh çështje punë të reja. Ka të bëjnë me ligjet. Çfarë ndodh me ligjet? Çfarë ndodh? E marrim në 20 vitet e fundit me firmë me vul Jorgo Pulla. Çfarë ka ndodhur me ligjet edhe me problemet, për shembull, tjetri ka bër udhjun, supozojmë gjëra më madhore. Zbulohen tani. Dhe tani kanë për të zbuluar gjëra që janë të fshehura 20 kilometra thellë. Do dalim në sipërfaqe. Do hapet kutia e Pandorës. Në një farë mënyre. Po. Dhe ky është viti që fillon? Viti që fillon dhe biles shikojeni vetë sepse ka ndikim 30 ditë para. Shikojeni këtu në Shqipëri ndoshta 30 ditë para datës 20. Çfarë do të ndodhë, çfarë do të vazhduar? Dhe duke u rritur. Dhe do jemi, do shikojmë dhe do jemi dëshmitar të shumë gjërave që do ndodhin. Dhe mundësit, ajo që do kenë shqiptarët një ndikim shumë të madh. E marrim në këtë prizëm. Unë nuk marrem me konspiracion, kuptohemi pak se s'kam lidhje, se po flasim jashtë pas pak, do flasim edhe përse për këtyre, po të kuptojmë diçka. Lidhje me, kë ka shqiptari më të kënaqësin më të madhe, ka pastrojnë e vetë. Një ndër aspekt. Deri tek zero do shkoj, të gjitha që ka pasur, do 7 humbe? Preza. Do t'i humbe? Do t'i fitoj. A, do t'i fitoj? Pa. Okay. Kush, për shumë, njerëzit që kanë pas probleme, do t'i zgjidhin me njëri tjetrin. Sepse sot çdo gjë e zgjidh me mendje, jo e me tru dhe jo me krah.
kjo do vi tani, kjo ko do vi. Do kemi ndryshimi në fushën e lëvizjeve të mëdha që do të bëhen. Do përfitojnë shqiptarët. Është koha tani, koha e Shqipërisë. Është ora e Shqipërisë. Duket sikur 2024 do 2024, 2024 për mirë. Po, deri në 2030, në mos them 2032-shin, por deri në 2030 që do kemi një ecuri, sado që do biem, do rrezohemi, do ngrihemi. Do futemi në lum, nuk dim not, do mësojmë, do shpifet një deg, na kapet, na mbaj mos mbytemi. Po, do ndodhë edhe kjo. Ky vit është një vit, flasim edhe për si përgjithësi, është një vit i ndryshimeve të mëdha. Këna nuk janë bërë 40 vitet e fundit. Dhe ky do jetë ky ndryshim. Ky Pluton këtë bën. Dhe sidomos në ujor. So, ujori është shenj dashurie dhe dëmshurie. Po. Në një farë mënyre. Ujori ka faktin. Se kur fletet me fakte. Në një sondazh që kanë bërë kohët e fundit, nuk ka ujor. Ujor janë mbi 90%, dhe vetëm 10% që është që mundahen ose në anën e dashurisë pa pritur se çu mu tek. Por 90% janë me fakte dhe arsye. E kuptoj. Se ujori asnjëherë nuk bën hapin e parë për të ndarë. Nëse të, ose faktet ketë, duhet ta shikoj, ta vërtetoj. Kam një pyetje. Ju thatë që Plutoni është kështu sepse është në ujor. Pra, kjo do të thotë që nëse Plutoni do të qëllonte në një shenjë tjetër, do të sillej ndryshe? Jo. Jo, apo një soi do të sillej. Në gjithë ndikime, po, qëllon në ujor dhe i shkon për 7. I rrin më mirë, pra. Po. Jetën më mirë, sepse edhe po të shikojmë domethën ndikimin që kanë të bëjnë mënyra se si gjërat lëvrin ose vijnë, ka të bëjnë me mundësitë që u jepet dhe mund ta shfrytëzojmë më mirë. Kështu që duhet të jemi të vëmendshëm për të gjitha mundësitë që mund të na paraqiten dhe duhet që të kemi vëmendjen e duhur dhe fokusin se çfarë duam. Po, do ndryshojë të komunikimi. Edhe në komunikim. Shumë firma ndryshe për shembull në komunikim mund të mbyllen. Mund kemi gjërat se natyre, mund bëjmë ndryshime të tjera, gjëra të reja, shpikje, gjithashtu, shpikje të mëdha që do ndodhi. Mund të jetë një shqiptar nuk i dihet, që mund të dalë me emër dhe kandal. Duket një vit i mbar, por do ta vazhdojmë këtë bisedë vetëm pasi të presim disa miq që janë të paduruar. Jorgos, kemi ç'bëjmë? Publicitet. Vazhdojmë të jemi në studio me astrologun e njohur Jorgo Pulla, që do ta nisim pak tani me shenjat. Tham se çfarë do të ndodhi në 2024 dhe që do të ketë ndryshime të mëdha për të gjithë dhe duhet jemi të vëmendshëm, por le të marrim tani gradualisht të gjitha shenjat se çfarë duhet kenë ato parasysh. Falë. Dashi, Plutoni në shtëpinë 11, sepse shumë merret, 11 në teta, shumë merret, por në shtëpinë 11 do të thotë ndryshime, rregullime, stabilizime, favorizime në fushën e karrierës, në fushën e punës, disa dokumenta ose disa çështje që kanë të bëjnë me ligjin e mbylljen një çështje, persona që kanë pasur 80 ditë të parë ose 80 ditë të tretë sepse lidhet me 10 ditë. Është një ndikim shumë i madh. Dhe mundësitë që jepen, sepse nga do njëherë mund mos kemi qenë, do më thënë, të gatshëm të përgjigjemi çështjeve të mëdha, po dashi është mjaft përpara për qenë në këtë kohë. Dhe pikërisht tani në këtë periudhë, është një periudhë që vërtet ndryshojnë gjërat sipas çështjeve që ata kanë, mundësitë që ju jepen, sepse tani në këtë periudhë është një periudhë mjaft e mirë që mund të ndryshojnë mënyrën e të realizuarit ose një punë të re, plus asaj që kanë do realizojnë dhe është momenti i duhur për të stabilizuar gjërat e tyre. Po, edhe pse kanë bërë ndryshime të mëdha, shenjës së dashit, kanë bërë lëvizje, çështje pune të rëndësishme, në lidhje me vendime, në lidhje me punë, lidhje me karrierë, lidhje me ndryshimin tjetër që mund të kenë tani në këtë periudhë, është periudhë më e mirë për ta. Sepse vërtet mund të themi që çfarë mund të bëjnë për shembull shenjës së dashit këtë periudhë që është më idealja për ta, nisma të reja. Ushën e punës është momenti i duhur. Po, është momenti i duhur, sepse kanë edhe kohën e tyre që do të thotë që vërtet realizojnë gjërat e tyre të mëdha, por meqense transformimet, ndryshimet, mundësitë që kanë të bëjnë deri nga data 1/9, në shtator. Në shtator do kanë mundësinë e zgjidhjeve të problemeve, sepse Plutoni, që të kuptojmë, nga data për këtë vit, domethënë, nga 23 mars. Këtë kuptoj. Deri më 11/6, do jetë në ujor. Do bëj një xhiro në 2 nga 2/9, 19/11, në retrograd, do shkoj në Britsjap. Okej. Okay. Këtë shikoj çfarë nuk kalon pa mbyllur atje, tek Britsjapi. Pra do merret me Britsjapin. Po do merret me Britsjapin sepse çdo
çdo fund ka fillim të ri. Edhe diçka ka lënë tek Britçapi. Për të realizuar. Pa mbyllur. Po. Okej. Okay. Kjo ndodh në pozicionimin dhe në çështjet planetare që do të arrin momentin e duhur. Dhe pastaj kthehet në New York edhe aty do rikëm kryq. Do bëj shpinën vetë dhe do qëndroj 20 vjet aty. Në dashuri si do të shkoj puna me dashin? Me dashin. Në dashuri. Dashuria ka të bëjë shumë me momentin. Mm-hmm. Dhe dashi është vërtet shej zjarri. Po. Por në krahun tjetër, mendon, logjikon, vepron. Sa është logjika e dashit? Mm-hmm. Në një moment grinden, domethënë. Po, simin, në çështje të tjera, po gjithsesi, kjo është periudhë e mirë për sa i përket lidhjeve. Tani më bën përshtypje, a mund ta ndaj këtë me gjithë dëgjuesit, ata nuk na shohin, por na dëgjojnë. Ju keni diçka me vete. A mund ta di çfarë është ajo shumë shkurt? Më fal që bëj një ndërhyrje të kësaj natyre, por kemi kjo është janë shenjat? Po. Ka një emër, se si quhet? Për hartën, mbi hartën astrologjike. Harta astrologjike. Ndikimi planeteve kur bëjnë këndet? Mhm. Edhe tjep musik, është i busull, edhe ato kapitenët kanë një busull. Pra, kjo është një formë që ti orientohesh edhe orientohem direkt në atë që bëhet. Po edhe më thua dashin, som di direkt në kombinim që ka të bëjnë sepse ku kemi dash ujor luan që tjep musik ku kemi ndikimin e planeteve, ku kemi Marsin, Hënën dhe Jupiterin, që Jupiteri tjep musik, Jupiteri është në dem dhe çfarë ndodh? I ka pra, kjo është harta që ju e mbani gjithmonë me vete, se duket ndonjëherë sikur flasim për parashikimin e yjeve, po ka edhe situata që duket sikur yjet janë edhe në mes ditës edhe fillojnë edhe po i referohem pak zonjës Meri, videos që qarkulloi dje, bëra një ndalesë të vogël për dalë te kjo, sepse më tërhoqi vëmendjen që ishte në obor duke parë yjet në mes të ditës edhe po thoshte peshorja, tani nuk i mbaj mend shenjat, do t'i ndodhi kjo, shenjë tjetër që, dhe isha shumë kurioztare, themi parashikimet e yjeve, po si ndodh ky parashikimi i yjeve? Tani ka ardhur në momentin nuk ka ardhur, s'kam domethënë të shikoj me sy të hapur yjet edhe natën biles, sepse ka avancuar aq shumë shkenca që dim në detaje në segmente të ndryshme dhe nuk është e nevojshme, nuk e di për ditën mase rreze dielli, nuk besoj se ka pasur një rreze a dielli ka, nuk e besoj, po okay. Nuk se s'ka yje. Yjet mund të kenë, po shëndrit dielli nuk i lejon të shikojnë. Nuk shihen, po. Po nuk shihen. E mase për po, ka dhe njerëz që nuk kanë se i shikoni me sy të lirë yje. Jo. Si keni këto? Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje fare dhe për mua ishte një shaka. Çfarë mund shikojnë njerëzit, secili bën parashikimin e vet në bazë të dhënave të tyre. A mund këtë vegël që mund të shikoj? Nuk s'kam atë vegël ashtu, di. Dakor. E heqim të pjesë. Tani, vazhdojmë me shenjat e tjera. A të gjitha shenjat do kenë fat, po them, nëse i menaxhojnë gjërat siç duhet? Është apo do ketë një shenjë që nuk do ketë edhe ai shumë fat ose nuk do jetë ai që vëmendshëm për jo, të realizuar gjërat? Jo, të gjitha shenjat kanë fat. Sepse krijuesi gjithmonë për personin që lind, jep letër me vlerë për të jetuar. Pastaj krijuesi ta sjell rrezikun tek dera. Po duhet ngjesh vetë marrësh. Duhet jesh në shtëpi të hapësh derën. Po. Po nuk jeta deri çon diku tjetër, thotë nuk pas kam fat. Po flet deri në orën 10:11, çfarë fati do kesh? Iku fati diku tjetër. Mirë, vazhdojmë shumë shpejt edhe me demin. Ata i mos më nxit tani se un dua të sistem bashavash. Është çështje kohë, ai dhe duhet të përmendim të gjitha. Kemi demin, për sa përket shenjës së demit, duket se kalimi i Plutonit në ujor në shtëpinë e 10 tuaj do të sjellë ndryshime rinjësore në karrierën tuaj, imazhin tuaj shoqëror, gjithashtu ato çështjet profesionale. Ambicie. Ambicet janë perfekte për punën e tyre, për ndryshimin e madh që ato kanë, por edhe pse kanë pasur disa problematika të vogla nga vjet, nëse do marrin vjet në mars në shtator, shenjës së demit, tani i rregullojnë këto gjëra. Sepse ndikimi i Plutonit dhe ndikimi që ka të bëjnë sepse Jupiteri, planeti i fatit dhe Zemrës ndodhet në dem. Deri nga data 25 maj, pastaj kanë ndryshime që shkon të binak, por deri në këtë periudhë kanë shumë shanse të mira të shenjës së demit të nisin diçka të re. Dhe është momenti. Një ndikim shumë mirë dhe mundësi që kanë tani në këtë fushë, sidomos jemi në kohën e ujorit tani, që do kemi më shumë martesa dhe ndikimi i demit, shenjat e tokës, jo martesë, por do kenë njohje me shikim të parë dhe ajo shkon deri në martesë. Lidhje e thjeshtë, shikim të parë, po. Si një shkëndijë. Nuk e diskutoj. Nuk e vendos. Lukumet i dy se ka për të realizuar. Okay. Kjo bëhet, është e realizueshme. Për shenjën e demit. Dhe lidhjet që kanë demët, lidhjet e jetë që kanë jetë gjatë si në kohë, e kanë ndikimin me akrep ujor luan. Akrep ujor luan. Po. Okay. Është diçka shumë e madhe te pozitive. Edhe kanë pas ndarje, por ka bashkim, sepse ky planet, siç e thash, këtë të mirë ka. Sepse
gjej shkak, nuk merret me fjalë, nuk merret me uafe koti. Mhm. Unë shqiptarët e Ballkanit e kanë. Është pjesë e geneve, kam përshtypjen. Binjakët, çfarë do ndodhi me binjakët? Për binjakët. Meqense binjakët duket se jo vetëm se ka të bëjnë, nuk do të jetë, do thosha, negativ në tek binjakët, sepse Mërkuri, planeti i komunikimit që kanë binjakët, guvernatorin e tyre, u jep një mundësi plus nëse kanë bërë gabim për një hap mbrapa, për të riparuar problemet, çështjet që ata kanë pas. Vjen një moment tani pozitiv sepse Plutoni në Ujor është gjithashtu një mundësi e mirë për të zgjidhur, për të ndriçuar rrugët nga do kalojnë binjakët në fushën e punës, në fushën e karrierës tyre, apo diçka është përgatitje. Mund të përgatitet, për shembull, ka nisur një punë, një biznes ose e mendojnë. Pam. Se ky vit është vit që un studioj tregun, marr të dhënat, bëj përmbledhjen dhe vendos. Jo të shumë mund tek mua e shikoj komshiun, gjitonin, ecën puna mbar, ecën shumë të bëjdon si puna ti. Ço kemi bëjmë ne? E bëjmë gjithë edhe pastaj nuk kemi fat. Po kështu nuk e shati kur kemi ngjitur. Duhet të gjesh fatin tonë. Po tjetër. Po, eksakt. Edhe kështu që këtë e ka. Në anën shpirtërore, lidhjet që kanë bënë binjakët me vjogëresh të 10 ditë të parë, ujor të 10 ditë të tretë është perfektja. Se kanë mundsinë, mund ta zgjidhin dhe është koha e tyre. Është një moment mjaft pozitiv, është moment domethënë kalimtar. E kuptoj. Dhe është koha e duhur. Gaforia. Gaforia. Për sa përket gaforeve. Meqense Plutoni largohet nga Pritsjapi. Përfundimisht, përfundimisht ju, sepse 2-3 muaj që do ketë në mundësi. Mirë po, gaforja ka përballë. Kë? Ka përballë Pritsjapin. Okej. Okay. Po ta vëmë re. Tek harta. Tek harta. Kemi gaforen. Dhe Pritsjapin, e vërtet. Pritsjapin. Janë përballë njëri tjetrit. Po. Do thua, qëfar do thot kjo? Nësë në marim, kjo do thot që në ndikimin që ka të bëjnë, Plutoni që rregullon rregulluesi i gjërave, ka pas edhe gafore ka pas mjaft çështje të lëna pesull. Ose në çështje punës, ose në lidhje me karrierën, ose në lidhje me disa probleme të ndryshme që pak a shumë nuk kanë qenë ashtu siç duhet. Po vjen momenti tani që çdo gjë rregullohet, çdo gjë stabilizohet, sepse jep një ndihmë, një ndihmë shumë të madhe, ndikimi i Hënës dhe ndikimi i Saturnit që ka të bëjnë sepse guvernatori është i Pritsjapit të Saturnit. Ndikimi me Plutonin trekëndësh që ndihmon shumë këto 2-3 muaj që futen tani janari shkurtin Marsi për mbyllur çështjet e shkuarës. Dhe është një moment mjaft pozitiv dhe vendimtar për gjërat që do bëjnë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk, akrep dhe Pritsjap është perfekt, ja. E kuptoj. Sepse kanë një ndikim shumë mirë. Do të vazhdojmë pas pak edhe me shenjat e tjera, ndërkohë ju qëndroni me Live from Tirana. E kemi lënë tek Luani, çfarë do ndos me ata që kanë lindur në shenjën e Luanit. Shenja e Luanit, meqense Plutoni do të zhvendoset në shtëpinë 7 të shenjës së Luanit, Luani përfiton gjithashtu sepse është përballë ujorit, ka përballë ujorin siç shpjegova më përpara, dhe jep një mundësi shumë të mirë në ka të bëjë shumë me marrëdhëniet personale ndërpersonale, lidhje me punën, lidhje me karrierën, lidhje me ndryshimin e madh që do të kenë tani etutje në vendime të rëndësishme që do kenë dhe ky është një moment shumë pozitiv për ta. Edhe pse kanë pasur disa ndjenja xhelozie nga disa çështje të rëndësishme për familjen dhe me njerëz, por ajo fshihet gradualisht me kohën, sepse gjërat që ndodhin nga një tasha themet që kanë pasur mbas krave Luanë, tani din shumë mirë çfarë do bëjnë dhe ku do të shkojnë. Është koha më perfekte, më ideale, e stabilizuese e këtij muaji e në vazhdim për stabilizimin e jetës së tyre në fushën e dashurisë, kurse në fushën e punës, edhe pse në çështje ekonomike nuk janë aty ku duhet, me ndikimet kreditime që ka të bëjnë ka pozitivitet, kanë mundësi sepse lidhjet ose puna i do të bisedorojmë mbi ta. Edhe pse me vështërsira të mëdha do ja dalin, ka është momenti më i mirë i mundshëm i stabilizimit dhe ndryshimeve të mëdha që do kenë tani etutje, por nuk ka vend për të shqetësuar, vetëm pse do të kenë kujdes nga firmoset e dokumentacioneve, ta që janë vend të kyçe, sepse do kenë roli drejtuese Luanët. Edhe për shkakun, si më thonë ato Jurko, firmoset këtë dokument unë e njoh, më thua ti. Edhe unë e firmoj sepse njoh syja, por problemin e kam unë. Që nuk e ke lexuar më përpara. Po, kështu që duhet lexojnë, të shikojnë edhe nëse nuk shohin mirë, si puna ime nganjëherë, u gaboj, do të kesh tupën që mos gabosh. Nga ana emocionale, emocionale kanë ndikim shumë të mirë me ujor dhe me shiqetar të lidhjeve të dytë, kanë ndikime fantastike. Vazhdoj me Virgjëreshën. Çfarë do ndodh me Virgjëreshat? Virgjëreshat kanë shtëpinë e 6, që ndodh Plutoni. Do të thotë që ndikime dhe favorizime disa kritika mes kolegëve që kanë Virgjëreshat këtë periudhë, por është kalimtare për të bërë punën më mirë. Edhe pse Virgjëreshat gjithmonë shquhen për
teleomani, domethënë duhet punën e marrin, duhet ta mbarojnë, rregullojnë punën e dyjas e lënë familjes pa, pa rregulluar veten e tyre. Janë të mirët e tjerëve, po jo për vete. Jo për vete, jo për vete. Mm-hmm. Edhe prandaj dhe ka ngelur kjo që aromat e mira janë shishe të vogla. Gjëshë prandaj e kanë këtë gjë. Dhe në rolet drejtuese në kohën e tyre, por janë tani të mbingarkuar në fushën e karrierës, duhet bëjnë pak pushim. Mm-hmm. Sepse koha që po vjen, momentet e këto 3 muaj që kanë filluar marsi, prilli, maji, është një kohë shumë e lodhshme për sa përket virgjëreshëve dhe duhet pasur kujdes, sepse ky protoni që ndodhet në vijor u jep vërtet mundësinë, por sa janë të mbajnë këta, është një soqë të vesh pesha mbi peshën e vet, nuk mban. Mm-hmm. Pra ne duhet pasur kujdes për këtë gjë, të janë të vërmëndshëm dhe meqenëse pozicioni i Plutonit në ujor do të përfitojnë nga disa çështje të mëdha, mund lënë disa huqe, i them unë, disa jo siç është duhani, alkooli, jo ta presin, sepse nuk është, nuk kemi as doktor, as të reduktojnë. Po, ta reduktojnë do jetë më mirë për ta. Mm-hmm. Dhe është në kohën e tyre. Emocionalisht të mos i undahen peshqve. Peshqve, mbajni fort, nëse i keni, nëse si keni, gjumoni një peshk. Nuk diskutohet, të gratë. Peshorja. Peshorja. Peshore duket se në vitet e ardhshme do kenë mundësi të stabilizojnë punën e tyre, ekonominë e tyre dhe disa gjëra të lëna pezu. Problematikat e tyre që kanë pasur 27 vitet e fundit, duke si tani do dalin mbi sipërfaqe shumë gjëra, po është mirë për njerëzit të shenjës së peshorës që kanë probleme, mund t'i zgjidhin tani, mund të trokasin, sepse kur nuk trokasin do jetë problem fatal për ta. Dhe mund të zgjidhin ndash penale, ndash ligji, sepse lodh shumë ligji në ndikime të tilla, siç ka të bëjnë, imagjinoni Plutonin me Jupiterin dhe Neptunin, që ka një ndikim shumë të madh në fushën e ligjit. Dhe këta ndikohen, sepse peshorët janë gjithmonë të dashurisë dhe të mirësisë. Në dhe në ekstrem ngadonjëherë, por edhe në kohën më të mirë të tyre. Kanë gjëra që tani duhet të zgjidhin gjërat aty ku duhet dhe momentet janë pikërisht tani në muajin Mars, përse për këtë çështjeve të peshorëve. Peshorët kanë një çështje shumë të mirë, sepse edhe pse mund të kenë afërditën planetin e tyre të ekonomisë ose të gjërave të tyre, por nuk është ashtu sepse ka disa probleme që duhet të zgjidhen. Çështje shpirtërore lidhet që kanë të bëjnë me dashtë të ditë të parë, gaforët të ditë të tretë është perfekt, ja. Shkojmë tek akrepi. Akrepët. Me Plutonin shenjë ujore në shtëpinë e katërt, do të përjetojnë ndryshime të rëndësishme. Në jetën tuaj familjare, por edhe në anën shpirtërore, të zemrës, gjërësisë, pasërtisë tyre, sepse e kanë ajo që do të ndodhi, sepse kanë themele të forta, sepse kanë rrënjët nga e kaluara, forca e tyre, identiteti i tyre do dalin në pa tani për gjëra të mëdha që ata do bëjnë. Ndash në fushën e punës, ndash në fushën e karrierës, ndash në fushën e lëvizjeve me jashtë, një udhëtim shumë i rëndësishëm, a do merren me tregti dhe do marrin madhra nga andej për të shitur dhe është koha që çdo gjë që merret shitet direkt. Deri akrepët e kanë këtë gjë deri në fund të qershorit. Është një kohë e hartë për ta, është një kohë ideale për ta dhe në një shitje që kanë të bëjnë, mund ta bëjnë pikërisht tani sepse është ndikimi më pozitiv, sepse kanë pasur shumë gjëra lidhje me punën, lidhje me disa antar të familjes, kanë pasion shqetësuar, por e kanë mbyllur tani këtë periudhë dhe jo vetëm kaq, por Plutoni në New York ndjet gjithashtu në një nevojë shumë të fortë, marrëdhënie kuptim plot me punën, me karrierën, me vendime të mëdha dhe në fund fundit të gjithmonë akrepët janë vetvetja dhe këtë kanë një të mirë dhe akrepët, se harrova ta them në ndikimin që ka të bëjë, bën një dhuratë nuk ta përmendin asnjëherë. Po gjithë shenjat ose pak ashtu po të vini re, ka bër filani, ka bër filani, po ti pse drekin e vetë e reklamon? Po nuk do ta, atë pse bën? E bën për të bërë reklamën tënde. Atëherë reklamën ta bi tjetër kusht, ta bi, un themi diçka, bën një të mirë se krijuesi ta shënon atje. Ah, po që ashtu për shkakun nuk besojmë gjikundi, atëherë kemi marrë punë. Por kjo është si? Verifikuar që kur njerëzit bëjnë të mira dhe nuk i bërtasin dhe ulërasin, gjithmonë i kanë pasur përpara dhe kanë përtesë përpara. Për vini re juve, un nuk dua të them se un bëj shantazh vet. Un kam vetë gjithë Shqipërinë. Në disa çështje kanë në klientët mi e shikojnë për një çështje pse kanë ndodhur. Dhe duhet ta jej vet pse, ata ku arsyen. Edhe nga genet dhe prandaj jam për këtë gjë, për këtë punë që un bëj. Sepse duhet më shumë duhet të dish sa të kesh. Po njerëzit kanë shkojnë bash, po duhet të dish është e rëndësishme. Nga ana shpirtërore, çfarë ndodh? Ana shpirtërore pra akrepët. Akrepët kanë ndikime, kanë ndikime me dem, kanë ndikime me luan, por dhe me ujor të ditë të tretë.
është perfektja. Dëgjuat akrepat e mi. Zhvillime. Për të palidhur që ju të lidhur. Mund të ketë planetet, a? Po, nuk e di. Sepse planetet janë ata, ta dini dhe ta keni nga Jorgo Pulla. Nuk ka të bëjnë shenjat. Për shembull, shenja e muajit është ujori. Tani do vjen ujori, do vjen dritë fare. Do jenë milionera. Ose shenja e muajit është dashi. S'ka pik lidhje asgjë, sepse janë planetet që bëjnë diferencën. Po do më pyesi, do thosha janë akrepët, sepse kanë një shans shumë të madh tani këtë muaj, dhe është muaj më perfekt. Kështu që në ndryshim edhe në vendime. Është muaj ujorit, por akrepët. Jo, ujorët kanë vëmendjen gjithashtu. E drejtë. Tani shpejt e shpejt kemi shigjetarin. Për shigjetarët, duket se tani këtë periudhë është periudhë mjaft e mirë, zemërgjërsia, qetësia, mundësia e verifikimet një dashurie e munguar ndodhë që realizohet, kanë disa çështje të mira tani në fushën e dashurisë, një premtim i krijuesit ndodh tani, një shtatzëni është e mundur të ndodhi, është momenti i duhur, kohë e duhur dhe zakonisht realizohen tani në çështjet e dashurisë. Ndikimet që kanë të bëjnë shumë janë me akrep, me virgjëresh dhe me dash, ka ndikime shumë të mira dhe gjëra të favorizuara. Një udhëtim i largët ka të bëjë me dokumenta. Kujdes. Britçapi. Për britçapët. Lum ata që kanë britçap në punë dhe mirë ata që nuk e kuptojnë punën e britçapit. E dëgjove DJ Danko. Dhe sepse britçapët kanë ndryshime ndikime shumë të mëdha në fushën e punës. Ato që bëjnë britçape në punën e vet, mund ta bëj për 1 orë, kurse të tjerë mund ta bëj për 3 ditë. Oh, ka diferencën britçapi. Britçapi vërtet nga aparenca e tij, kur të jep dorën mund ta ketë dorën e ftohtë. Kur ta jep, sepse në atë kohë që të jep dorën, do thotë do të jem korrekt me atë që jap dorën, sepse është i besës, e besës, kurse në shpirtin në zemrën vet është i zjarrt. Vini re juve e britçapët në vetë kyçe. Më thonë një britçap që falimenton. Asnjë. Din mënyrën dhe momentin që ata ta zgjidhin, edhe në heshtje. Dhe kjo është karakteristikë. Arma më e fuqishme në çështje të rëndësishme është heshtja. Po si doni. Si do më shkoj mua si britçap pjesa e emocioneve. Dashurisë. Jo, më që sjeni intuitiv, keni telepatin, pam, është zhvilluar, edhe unë do thosha po, është kohë e mirë. Mundi shkoj të fillimi marsit. Pse jo edhe maj dhe shtatori? Jet idealia. Dokumenti duhet ka për të realizuar. Tani e di ku je dhe marrë të fundit. Do të sjell dokument patjetër. Ka për të realizuar. Shpejt e shpejt ujori dhe peshqi, dy shenjat e fundit. Ujori, ku më mirë se të ujori? Po, ne nisëm me ujorin. Po, dhe Plutoni, Plutoni që do t'u japi mundësinë në lidhje me ekonominë, në lidhje me pasurinë, në marrjen e një shtëpie që kanë 25 vjet se kanë marrë me probleme nga më të ndryshmet. Duan apo s'duan disa mos them, do jepet, do thon ju kërkoj ndjesë, ju kemi vonuar dokumentin. Edhe të presin sepse ujorët kanë vuajtur shumë edhe nuk e japin veten. Është momenti tani që këta ujorë të jenë të parët në fusha të ndryshme edhe në vendime që ata do të marrin. Në fushën e dashurisë, idealja me Luan dhe me dashtë dhe diçit të dy gjithashtu, pse jo, dhe me vigjëresh dhe diçit të tretë. Dhe peshqit? Peshqit. Për peshqit do të thosha jepet mundësia se në shtëpinë 12, shtëpia e fundit, që do të thotë ka të bëjnë me punën, ka të bëjnë me kohën, tani luftojnë fovit, luftojnë gjërat që nuk i duhen, i heqin një herë mirë nga memoria e tyre, pastrohen po. Edhe është momenti tani për të ecur përpara. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me virgjëresh, me megafore dhe me shigjetar është perfektja. Jorgo, unë dua të të falenderoj. Ky ishte takimi i parë për këtë vit, por do të takohemi sërish, jam e bindur dhe të falenderoj që ndave këto momente me mua. Ndërkohë mish, ne kemi ardhur në fund si pa e kuptuar. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin. Dua të falenderoj mikun tim për dëgjamin, DJ Danko. Faleminderit dhe në fund mos harroni, merrini jetës më të mirën.